stigmatizimin shoqëror. Ajo që ne kemi dëshirë me pa, dallon shumë prej asaj që në fakt është realitet në Kosovë, dhe unë mendoj që sa më parë që e pranojmë këtë gjë dhe e identifikojmë, ne do të ndryshojmë më shpejt. Ne jemi ende shumë shoqëri patriarkale, ne jemi akoma një shoqëri me një shumë e mbyllur, që nuk duam të diskutojmë gjërat, nuk duam të dinë gjërat. Imagjinoni, ka ende sot njerëz që nuk duan të dinë që janë sëmurë prej një sëmundje të zakonshme. Lëre më të dinë që fëmiu i tyre ose ata vetë kanë qenë viktimë e dhunës seksuale. Unë mendoj që kjo është edhe arsyeja pse me vite të tëra pas luftës kemi akoma viktima të dhunës seksuale gjatë periudhës së luftës që kur nuk e kanë marrë guximin që të pranojnë publikisht se janë e bën edhe më të vështirë ky gjykimi publik, shohim shumë shpesh të gjykojnë viktimat. Po saqërisht pjesa e gjinisë mashkullore, burrat janë ata që japin justifikime të tilla si mbase viktima e ka pas vet fajin, e ka lyp vet rastin, ka provokuar gjinin mashkullore. Po, duke parë këtë reagim të publikut, mund të ndodhë që edhe në organet e drejtësisë të ketë dikush një mendim të tillë? Po sigurisht. Unë kam qenë në pjesë e ligjëratave që kam shkuar në përshkollat, anë kënd Kosovës, në përshkollat fillore dhe të mesme, dhe kam bisedu me nxënësit edhe ata shumë herë më kanë pyetë, po si ky rast i Drenasit, ai policia kishte dhunuar, ai tjetri mjeku ishte përfshirë në rast arsimtari e të gjithë. Do të thonë, të gjithë profesionistët që punojnë në për çfarë do institucioni në Kosovë, janë profesionistë që kanë dalë nga kjo shoqëri, dhe ata pa dyshim që i reflektojnë normat e tyre dhe besim, sistemin e vlerave që e kanë ndërtuar ndër vite. Ne gjithë jemi rritë në këtë Kosovë dhe sigurisht që ata në një mas të madhe do të kenë besimet e njëjta me atë që e ka shoqëria e gjërë kosovare. Të qenurit profesional nuk kupton që ti të heqësh dorë ose të ti spostosh besimin tënd nga ajo që në fakt e ka vërtetu shkenca ose e thot ligji ose ti e beson. Dhe më thënë, duhet të bësh atë në cilën ndoshta edhe nuk beson personalisht, por ligji e thot ashtu dhe ti e bën. Dhe unë besoj që ka pak njerëz në institucionet e Kosovës të cilët e kanë këtë forcë ose këtë integritet personal që të ndajnë besimet e tyre, ose që është edhe më mirë, kur përmes trajnimeve, gjithë qasis që tash e kemi në informacion, kur e ndërën besimin tënë, ndoshta ke besu që një vajzë nuk duhet të del të sillet rrugëve ose të shkoj në një lokal në ora 11 të natës, por duke pa që ajo është e drejtë dhe e liri themelore një njeriu. Nuk sankcionohet askund me ndonjë ligj. Po sigurisht, është, nuk është e ndaluar që dikush të del, nuk nëse dalin meshkujt, pse nuk duhet të dalin edhe femrat. Secili person duhet të ketë të drejtën të lëvizë lirë në çdo kohë dhe në çdo hapësirë që e konsideron të nevojshme ose që dëshiron ta bëj. Dhe këtë nuk guxon ta cënoj askush, dhe kjo është një e drejtë themelore që garantohet me shumë konventa, por që ja, normat tona shoqërore e thonë që një gjë e tillë nuk duhet të ndodhë, për ndryshe nëse pastaj dhunohesh, është faji i viktimës. Dhe ajo që kisha dash me theksu me këtë rast, është që ne vazhdimisht interpretojmë veprimet e viktimës, e gjykojmë viktimën, e fajsojmë viktimën, në sjelljen e viktimës kërkojmë të gjejmë elemente të cilat do të na thonë, oh, po, kjo e pas ka bërë këtë, kështu që normalisht, pëse që ka ka prit ajo, që justifikojnë dhunusin dhe dhunën e ushtruar ndaj asaj. Ose, për shembull, jo vetëm dhunë seksuale, por edhe forma tjera të dhunës, edhe dhunën në familje, e ka rrah prindi, sepse ajo dilte, dhe është plëtsisht e justifikueshme. Ishte një video para disa ditë është në Prizren që ndodhi, dhe unë lexoja komente që justifikonin atë prindin që e ka godit vajzën, sepse por ne shumë pak flasim kush janë dhunuesit dhe shumë pak merremi me dhunuesit, dhe mendoj që ky është një problem tjetër që duhet merret seriozisht.